Vijojmë të dashurmishme rubrikën nostalgji për ditën e sotme në Reze Dielli. Unë ju thash në fakt që në hyrjet e emisionit që do të jemi me një figurë të sportit, dallohet besoj se për çfarë bëhet fjalë. Sot flasim për Tironën, meqense ka qenë 100 vjetori i kësaj skuadre, meritonte që të kishte vëmendje edhe këtu në rubrikën tonë. Unë kam ftuar këtu në program një prej ikonave të kësaj skuadre. Sulejman Mema, faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit. Është shumë kënaqësi që të kemi një prej futbolistëve të njohur, por që në fakt është, le të themi më saktë, një prej anëtarëve të familjes që ka kontribuar shumë në futbollin shqiptar. Edhe unë ndihem mirë, normalisht për komplimentin që më bëni ju. Unë ndihem mirë sepse kam luajtur me një klub normalisht që është nga më të vlerësuarit në Shqipëri dhe ai që ka fituar akoma më tepër. Ai që më ka dhënë emër, emër që normalisht unë ekzistoj edhe sot. Pes breza, më thatë, nëse numërojmë, pra kanë qenë ato që janë marrë me futbol në familjen tuaj, të pesta me Tironën? Ka pasur edhe lëvizje, i matë ka filluar me Tironën, luajti me Partizanin, disa vite, u kthye prapë tek Tirana, vazhdoi rrugën e trajnerit po tek Tirana, Osmani dhe Aliu që të dy ishin me Tironën, për një shërbimi ushtarak, Osmani dërgoi tek Partizani, ku fitoi edhe tre tituj, që tre tituj fitoi edhe me Tiranën. Po kështu edhe Aliu, që për mua është nga ne që po flasim, pesë brezat, them që është ai që ka pas vlera të jashtëzakonshme, si sportive dhe ashtu njerëzore, po sportive më tepër, se po flasim për sportin. Po. Po ashtu edhe unë, me kontribut pak më të vogël, se këto tjerët që thash, edhe Ardiani, që normalisht edhe i ka fituar shumë, pak të me Tiranën. Po ti numërosh të gjitha trofet që kanë fitu, këto që unë përmënda, Gjiu, Osmani, Aliu dhe unë dhe Ardiani, janë shumë, janë rreth 24, vetëm kampionatet fituar nga një emër, 24, nga një emër me ema, kampionatet fituar, pa ashtu edhe kupa, pa numër të kupët e Shqipërisë që ishin në të kohë. Them që kontributi me të vërtet është i madhë. Është i rallë ndoshta edhe në Europë, për të pas një fjalë, një brez të tillë, një familje që ka kontribuar, është e vërtet kjo. Ma kanë kërkuar si kurikulum për t'ia dërguar në UEFA, shpresoj t'ia dërgoj, por nuk kam qejf me fjalë kështu. To pompozitete dhe këto nuk më pëlqejn shumë. Jeni modest. Jo modest, po... Unë kam në duar shalin. Ju zakonisht kur shihni stemën e Tironës apo Tiranës, simbolet, si ndiheni? Do të jetë dashuri shumë e madhe kjo për këtë skuadër. Ndihem mirë, por nuk ose hiperbolizoj gjërat në kuptimin për të qenë siç janë tifozët në përgjithësi. Tani jam më i matur, edhe pse kërkoj që të fitoj Tirana gjithmonë. Ti jeta jo e para në këtë kuptim. Ndihem mirë, ndihemi mirë dhe familjarisht. Edhe pse nuk bëjmë shumë për tifozlikun, kuptimin, po jemi pranë, jemi e ndjejmë, pak të në këtë e curit mirë, sidomos vitin e 100 vjetorit për Tironën. Dua t'ju pyes për datëlindjen, sepse si pas informacioneve në internet, është 17 nëntorë datëlindja juaj? Po, është koincidencë shumë e lezetshme. Po, duke se kur jeni lidhur me këtë datë që në lindjen tuaj. 7 nëntori 55-ës, një brez normalisht që ka luajtur futboll, për gjithë për flasë për brezin tim. Kam lidhë një rrugit që kishte shumë sportistat pa numërt, po gjithë edhe gjithë si lagje, ato që e din, kër është pja ime, mbrapa Kinema Republikës, qendra e Tiranës, aty ku futbolistat në fjallë, edhe këto që ju thash që fola për timat, për gjallartë e mirë, për Ardin edhe unë, gjithmonë kemi dalë me nga e familje. Ne do të ndjekim tani një insert i cili do të na flas pak për skuadrën e Tiranës, me qënë se ne po ndalemi pikërisht e kjo skuadrë, dhe së bashku me njëherë pas insertit do dëshironim shumë që të sillim kujtime konkrete në lidhje me këtë skuadrë, kujtime tuaja. E shohim bashk? E shohim. Futbolli në vendin tonë nisi pas dekadës së parë të shekullit të 20.
Pikërisht atëherë u shfaqën gjurmët e para të dëshirës për të luajtur futboll dhe një ndër ekipet më emblematike, i cili këtë vit mbushi plot 100 vjet nga krijimi i tij është klubi Tirana. I themeluar më 20 gusht të vitit 1920, ai u kthye në ekipin më të suksesshëm dhe të dekoruar në Shqipëri me 52 trofe madhore zyrtare. Bërë dhe blutë mbajnë rekord kombëtar për trofete fituara në çdo kompeticion, të luetur në Shqipëri, kampionat, kupe, superkup. Emri i parë i klubit ishte Sport Klub Tirana, por më vonë ndërrua në Futbol Klub Tirana, ndërsa ekipi luajti ndeshjen e parë zyrtare në fushën e Shalvares ndaj Juventusit të Shkodrës, duke pasuar më pas me një sër ndeshjesh të tjera në të cilat do të siguronte fitore. Të shumta kanë qenë fitoret dhe në arenën e futbollit evropian, ku është njohur me pjesëmarrjen e saj në Ligën e Kampionëve, si dhe në Kupën UEFA, ndër të tjera dhe klubi Futbolli Tirana ka marrë pjesë 7 herë në Kupën Ballkanike, ku është shpallur dhe një herë nën kampione. Bardhe Blutë mbajnë rekordin e paraqitjeve të një klubi shqiptar në Europë, jo vetëm në numrin e lartë të pjesëmarrjeve, por edhe në sukseset e arritura përgjatë historisë 47 vjeçare të kësaj pjesëmarrjeje. Ata numërojnë plot 11 ture të kaluara në kupet e ndryshme europiane si asnjë skuadër tjetër shqiptare. Sukseset më të mëdha Tirana i arriti në vitet 80, ku u rreshtua 4 herë mes 16 ekipeve më të mira të kontinentit, ndër të cilat 3 herë në Ligën e Kampionëve. Gjithashtu Bardhe Blutë mbajnë rekordin e të gjithë korave, edhe për pozicionin më të lartë të një klubi futbolli shqiptar. Tirana është klubi më i suksesshëm dhe më i dekoruar i Shqipërisë, duke fituar gjithsej 52 trofe madhore zyrtare, ku trofeu më i fundit i fituar nga klubi është kategoria superiore, e cila u sigurua më 19 korrik 2020, duke u kthyer kështu në krenarinë e futbollit shqiptar. Krenarinë e futbollit shqiptar duhet jetë emocioni veçantë që të jesh pjesë e një skuadre që ka rezultuar me sukses ndër vite. Çfarë do të thotë skuadra e Tiranës, po mbi të gjitha, çfarë ka të veçantë? Shiko, për ju? Ka karakteristikat e këtij qyteti. E këtij qyteti që edhe tifozët i ka si sportistat. Këti qyteti që ka prit gjithë, ka një karakteristik të harmonisë dhe tolerancës, dhe mbi gjitha karakteristik i luftës sportive të paparë. Është hera e dytë që unë bëj një intervist me një futbolist të Tiranës dhe ka ndodhur po e njëjta gjë. Jeni prekur emocionalisht. Shumë, po do të thoja që kalon shpejt. Një bresi, unë për vetën time nuk e harroj, dhe më duket vetja veteran tani që po flas. Shpresoj që ky brez të japë atë kontributin e tij mbi fjalët në brezin e ri të futbollistëve, siç ka dhënë edhe tani. Dhe shpresoj që në të ardhmen ky klub me fjalë të parajsë futbollit shqiptar. Po ju keni patur shumë zemër me këdo që unë kam folur për skuadrën, për futbollin në tërësi në vitet kur ju keni luajtur. Ka patur shumë pasion në fush. Kur dilin lojtarët, thonë, edhe si kur të kishin vrarë gjunjët, ata po të mos e bënin golin, nuk dilin në fusha. Që karakteristikë në majhë që ne na injektuan farë tonë, trenerët që kemi patur, klubi e kishte karakteristikë të tilë, me dëvërtet që na injektoj një gjë që është e domosdoshme në futboll. Që ose nuk e shpirtin e garës, si nuk mi të shfaqish do të ato afsi i veti që mund të kesh. Kjo është arsyeja që mund të them këtë klub, është shumë vështirë të arrisim klubet e tjera, sepse është një tradit që ka kohë me fjallë që është investuar, kjo është theluar akoma më tepër, dhe po të shikosh të një, tifozeria është bërë njështë edhe me ekipin, nuk janë pjesë e vendimarjes, ndoshta tifozeria se që ka qenë për para, po ka futur një risi që i blen shumë edhe futbolistët. Në përpara kanë qenë pjesë e vendimarjes në qytet? Po,
Ardhja e demokracisë ndoshta ndikoi pak me që tifozat kërkoheshin të bëheshin pjesë. Po klubi normalisht i shkoi traditës që them që i bën mirë edhe për të ardhmen e këtij klubi. Unë dua t'ju pyes pak për kujtimet që ju keni nga fëmijëria juaj, me të gjithë emrat që ne përmendëm që në hyrje të intervistës. Duhet keni disa momente që ju i veçoni, ndoshta kur keni qenë i vogël, besoj shkonit, shihnit në stadium ndeshjet. Tani po me që po ma kërkoni dhe unë do t'i kujtoj, i kujtoj shumë mirë, unë kujtoj vitin 64 kur Tirana del për herë të parë kampion. Golin e shënon Aliu kundër Vlorës në stadiumin Dinamo Selman Stërmasi tani, nga fundi i pjesës së dytë. Një ndërhyrje më të vërtetë, vetëm njëri me zemër mund ta bëjë në atë gol se shënoi Aliu. Mu vjen keq që nuk ka filmime. Për atë periudhë, doli kampion. Unë, Aliun, e marrin peshë tifozat, e nxjerrin nga dhoma. Unë kam qenë gati 8-9 vjeç. Kujtoj vitin 65, një fitore në Durrës Tiranës, po ato vite, që me të vërtet për ndjehem mirë kur i kujtoj, se një plejadë e futbollistëve, ku protagonisti ishin të dy vëllezërit, edhe Aliu dhe Osmani, fitojnë 3-0. Deshje tjetër që është zhvillua këtu 2001, mi fjalë, po periudhën që po flasë gjithmonë kur unë, kam djekë, kam qenë pjesë asaj skuadrën kuptimin që qëndroja me Aliu gjithmonë merte, duke qenë i vogël, shansë për Tiranën. Kurse periudhën që kam luajtur futboll, kam luajtur me futbollista shumë të mirë. Futbollista që Tirana bën revolucion në mënyrën e të luajturit. Cilët kanë qenë kolegët, po them unë, ose shokët e skuadrës që ju keni patur miq si shumë? Unë zakonisht jam tolerant kuptimin e shok e miq i kam të gjithë. Nuk kam qenë konfliktual, ndoshta kam qenë konfliktual në fushë me kundërshtarin, po me shokët asnjëherë me fjalë jam të ndodhin konflikte të tilla. Kjo e kam bajtur, kjo është tradita e këtij klubi ose asaj skuadre që un kam luajt, që me të vërtetë ishte e jashtëzakonshme nga mënyra si luante. Ishin duke filluar tek portierët, ishin dy nga Tirana, Trebiles, Tafaj, Sharra dhe në Albani, Baci, Vladi, Naci, mjeve futbolista. Unë kam bytë me sfushme, edhe me futbolista me eksperiencë, po edhe futbolista të ri, që normalisht kam përfituar shumë nga emrat që unë përmënda. Edhe në surmë kemi pasë me fjallë letarë spektakularë dhe të fortë, duke filluar nga Kola, nga Minga, Muqa. Jo, sa Lekbello, mi fjenë, omuri e shumë të tjere, normalisht me të vërtet ishin futbolista që vlenin dhe ishin pjesë e ekipit kombëtar shqiptar. Samir, di që në vitin 1971 është bërë një ndeshje me Ajaxin, flasë për këto ndeshjet e mëdha për Europa Ligë, për këto kampionatet. Më than, me informacionet që mora dhe gërmova, që ka qenë një ndeshje historike e skuadrës të Tiranës. Pse ka qenë kështu? Ka qenë kështu, sepse Ajaxin atë, në atë vitë në duket, ishte finalist me Milanin në Champions League, nuk e fitoj, pa atë vitë që luajti me Tiranën, duket fitoj dhe Champions League-ën, ishte i skuadrë që ishte e emër në Europë, një skuadrë me futbolista të jashtëzakonshëm. Në atë ko, Holanda dhe Ajaxin veçanti bëri revolucion futbol, luani shumë bukur, shumë të shpejt, me parametra fizikë dhe skuadrë e qartë në fjallë tekniko taktikisht, them që ishte skuadrë shumë e mirë. Tiranë u bëtë faqua si mund të themë dhëmë për dhëmë e atë skuadrë, luajti mirë, edhe pse kishte brënda, kishte lojtar që e përforcuan, ka dalë 2-2, 2-0, 2 gollë e sironi Surbir, po e kujtoj shumë mirë, e themë që nuk ka filmime, dhe ishte mirë të ishin, sepse klasa ku unë militoja, ka qenë viti 2 i shkollës mjeshtëri sportive, bëja pjesë, Starova, unë kërim qenë klasë që nëmërisht të këshkëndia mjeshtëri sportive, ishe dhe kapnim topat me herë mbrapa. Unë ndoshtë të Astarove ishe mbrapa portës, unë ishe të Karshia për të kap topat në atë kohë që ishin fëmijët e vej që kapshin topat. E caktu në shkollën tonë për të shkotje. Edhe një gollë që kur shënon, mi fjallë, shikoj një mikun ti mbrapa, me Lostreni ka qenë dhe doktori, që duke kërcyrë këj gollit dytë shënur nga Tiranë. Mi fjallë, këtoj gjëra, mind man për një përndeshjen fantastike që zhvilloi Tirana dhe e dyta për këto episodet e vogla. Por ju që e keni përjetuar aty, do të thënë veçan. Ishte më të vërtetë shumë e veçantë. Jeni shprehur në një intervistë se ka qenë luftë me familjen tuaj, vajtja juaj tek Partizani. Shikoj, luftë me vajzat më tepër, jo me tim e shoqe, ndoshta edhe me tim vlla. Duke biseduar me rrethin shoqënor, si t'ja bëj të shkojë apo mos shkojë,
një mund të ishte skeptik vetëm që jas duhet shkosh, pjesa tjetër me fjalë shnosh, ka edhe un them kam gjetë. Sepse është lëvizje normale. Normal me fjalë dhe risi ndoshta për një lojtar Tiranës për të shkuar për të drejtuar ke Partizani, që mund kam prit mirë, ta them me sinqeritet, jam dier mirë. Edhe jam paguar mirë. Po pa, ju ishit figurë e futbollit, kjo ishte, jo, do të themi fjalë që këto, ndoshta trajneri niset nga këto, dhe një profesionist them që duhet i bëj këto hapa se është turp me këtë kohë që jemi tani me fjalë të mendosh me fjalë veprime të tilla. Unë jam dier mirë, ta them me sinqeritet, edhe pse kisha shumë kundërshtar. Kundërshtarët kisha edhe në familje, po them që unë diva mirë në kuptim që shkova për të dhënë diçka tek skuadra tjetër. Dhe nuk është se kisha një sukses të madh, po di që kemi fituar një kupë dhe një kampionat. Shumë mirë është. Po shumë mirë, po Partizani pretendon për titull kampionatin. Vajzat ama thatë që ishin kundër, ato nuk besoj se janë marrë me futboll, se jo, vajza, nuk janë marrë, po janë fanatikse në kuptimin e kësaj, të ndjekin, ëh. Aha, janë të apasionuar. Po të apasionuar mas futbollit. Po kështu edhe gocën e vogël që kanë besën, e kanë të apasionuar, edhe ajo merret me qytanin e Tiranës. Një fjalë, tradita autoktonët fillojnë në jafusin fëmijëve. Kjo është traditë që ka ardhur ke kjo familje, një familje. Pa. Ne jemi rrit një obort, them ose një në shtëpi, të gjithë top emrat që përmenda. Mm-hmm. Tani pjesët ndahen, shkojnë secili në për familjet e veta, po ato ndjekin me fanatizëm këtë problemin e futbollit. Përpara në mos gaboj 4 vitesh ka qenë rënja e skuadrës së Tiranës nga kategoria e parë. 2 vjet a 3 vjet duhet të jetë. Diçka e vonshme, që është hera e parë që ka ndodhur një gjë të tillë. Sa e dhimbshme ka qenë kjo për një lojtar të kësaj skuadre. Jo, të kar keq, edhe pse nuk kemi qenë pjesë e saj, kur analizon, gjithmonë mendon se hyn në histori edhe kjo pjesë, për këtë 100 vjetor nuk do ishte mirë të ishte kjo rënje ka kategoria. Por kam përshtymin kjo e fundit që morën kampionatin. Që morën kampionatin. E harron diçka. Gjithmonë fundi mbahet në kujtesë. Mm-hmm. Mbahet kujtesë që kanë dalë kampion. Megjithatë 11 vjet qëndroi pa titull kampion skuadra. Goxha pritje ka qenë shumë, edhe pse investimet ishin, un tani them që janë pjekë edhe drejtuesit të kësaj skuadre në kuptimin e i kanë ardhur mend aty ku duhet, investojnë siç duhet. Edhe pse i largohen lojtar, them prapë me fjalë kanë mundësit, nisur nga ato parregullsinë që kanë edhe klubet e tjera, ato duhet të jenë shumë vite të paktën të parë të kampionatit shqiptar. Sot ka një ndeshje Young Boys Tirana, po. Po, është një ndeshje shumë e rëndësishme për Europa League. Në rast se fiton Tirana sot, çfarë do? Në grupet e Champions League. Në grupet e Champions League-s. Kështu që është një ndeshje vendimtare për këtë skuadër. Është vendimtare, po unë e shikoj të vështirë, sepse skuadra që ishte ajo që luajti kundër të fundit fare me Cervana Zvezda, nuk është e gjithë ajo skuadër. Është pak e rinovuar si skuadër, janë bërë 2-3 largime. Them shpresoj që ato të jenë kolauduar mirë për këtë ndeshje, sepse për ballë kanë një kundërshtar shumë të fortë. Është kundërshtar i fortë, pra presim një ndeshje të vështirë. E vështirë, po nuk është se është e pamundur. Mm-hmm. Në ndeshje të tilla kur ka është vetëm një takim, gjithmonë i avantazhuar ai që mendon që është i dobët. Mm-hmm. Dhe Tirana do të jetë avantazhuar. Çdo minutë që do kaloj pa psuar gol, të ndojë disavantazh për kundërshtarin. Në kujtimet tuaja kur keni luajtur në Europë, se kam përshtypjen ka një lloj diference që nga kushtet që keni luajtur ju dhe futbollistët sot. Çfarë kujtime keni nga këto ndeshje jashtë vendit? Ka kujtoj një ndeshje në parë që ne kualifikohemi për Champions League në Belfast, ku skuadra ishte superiore ka shi aty kundërshtarit, sepse ishte skuadra shumë e mirë. Në fund fare shpëtojmë në kuptimin një shtyllë të atyre, ne kualifikohemi. Na ka ardhur keq, kualifikohemi dhe shorti në Vienë, e kemi parë shorti duke parë në televizor. Na ka jemi ndeshme një nga skuadrat ruse, Dinamo Kiev, në ra shorti me ato, edhe nuk morën pjesë me fjalë vitit të ashme, në dënuan, sepse nuk duhet luanë me revizionistët e imperialistët, budalliqet e këtyre mentalitetit shqiptarë në atë kohë, edhe në erdi shumë keqë, aty e kemi ndjerë vetën shumë keqë. Dhe kemi shënuar dhe kemi kualifikuar dhe me ndeshje tjera, po them që kjo ekip ka qenë nga ekipet më të mira, dhe them që cilësia që kishte kjo skuadër, bërit mundur që shumica elitarve të ekipit kombëtar të ishin pjesë e Tiranës. Ka patur ndonjë humbje nga këto dërmueset që ju e mbani mend? Shumë. Ka patur. Unë për shembull nuk kam qenë trajner që nuk di të luaj në mbrojtje asnjëherë, dhe kur kam qenë trajner tri vjet gjithmonë kam menduar për sulmin. Kjo tregon që eksperiencën e kisha të pakët për të qenë trajner ekipe të rriturve. Nuk e harroj një humbje ka shi Dinamo Zagrebi 2006 këtu, një skuadër super, me gjitha drejtimet. Edhe një herë me ekipin Shpresa,
duke qenë trener i ekipit Shpresa, 1-5 në Tiranë, Delsina jashtë me të kuqe, një skuadër që kisha përgatitur që të luante mirë, dhe aty jam larguar. Edhe gjithmonë i kam thënë vetes, duhet një trener përpara se të nga eksperjenca që duhet të ketë, eksperjenca që duhet të ketë, duhet të luajë më mirë në mbrojtje, sepse duke luajtur mirë në mbrojtje, them që mund të realizosh diçka ke sulmi. Një pyetje për tifozët. I prekëm pak më parë, thatë që janë tifoz shumë të lidhur dhe janë tifoz të vërtet që e duan shumë dhe e njohin mirë skuadrën. Si e keni patur ju marrëdhënien me ta? Paka shumë, jo dhe të keqe, por në momente të caktuar kam qenë edhe drejtues skuadre, drejtues klubi, gjypos ka patur dhe konflikte, ka patur dhe polemika, nuk i kam toleruar, po çdo gjë kritika shkon kur mbet, shkon tek trajneri, them që ato janë të mirë, tifozët e Tiranës janë të mirë, duhet mendojnë shumë për spektaklin që bëjnë aty, dhe të japin zemrën kësaj skuadre, që e ka të domosdoshme, një skuadër pa tifoza për mund nuk është skuadër. Dhe Tirana i ka mundësit, nisë edhe nga shtimi njerëzve këtu në kryeqytet, po që kosh në stadium, risia shumë e bukur të paktën nga ato që faqin atë tifozat e kësaj skuadre. Medin, e keni parasysh Muhammed Zlatan, tifozin më të zjarrt të Tiranës? Me Zalta. Me Zalta. A i ka qenë nga edhe jati, edhe familia, kanë qenë të smurë në kuptimin e tifozlikut. Unë i njofë që të vegjër, që herët, familjarisht me fjallë, edhe i ati ati Recepi, me të përtejtë burë zotni, nga të Tiranës autokton, po ekstremisht me fjallë i Tiranës. A i njefë edhe me detaje shumë gjërë, që unë nuk i di, po të kure kam takuar disa kohë për para, jep detaje që unë normalisht, nuk i majme, nuk i kujtoj. Madje ne kemi zhvilluar një intervistë me të dhe më tha, unë se njo Sul Memën, kemi ja di edhe golin e parë dhe a i nuk e mban mend. Nuk e mban mend, të them të drejtën. I detajist, i ditë të gjitha. Në kohën që unë po largohesh nga sporti rreth viteve 86, më ka thonë një detaj që unë e kujtoj mbrapa, sepse si duket... Të shpëshirë nga memoria, nga gjitha të gjëra. Jo, jep detaj dhe kur mi thotë, mi fjallë, unë mundohem të kujtoj dhe them që është i sakt me pra të që thotë. Biles patat digju diçka, a i jepte me detaje dhe gollet të shënu, kur i kam shënu dhe si i kam shënu. Në vjen mirë që ndoshta nuk i ka televizioni, për i ka metit të... I ka i... Unë ju falenderoj nga zemra për këtë biset shumë të bukur dhe emocionuese. Jo, ishte shumë knajqësi. Unë djejmë kesh mi fjallë, kur e kujtoj të kalumen, edhe pse ndi i vetën të ri, kam edhe pak kohë duhet dalë në pension, po thejmë që do kontribuoj mi fjallë, aty ku do kemë mundësi do kontribuoj. Faleminderit shumë, edhe për knajsin që më dhatë që të intervistoj një figurë si juve. Faleminderit.